Departamenti i folklorit në Institutin e Antropologjisë Kulturore dhe Studimit të Artit ka çelur një ekspozitë me instrumentet muzikore që janë përdorur në Shqipëri në kuadrin e praktikave dhe ritualeve tradicionale. Kabza, pibza, curlja, defi, dajrja, daulja, tingsa, sazet, qyrja, violina, klarineta e qiftelia për cilin stadet e muzikbërjes nga format parake instrumentale të repertoret më të konsoliduara. Kuratoria Mikaela Minga jep një shpjegim më të detajuar. Tinguj të heshtur sepse është një metaforë që lidhet me faktin që në momentin që këta instrumente janë futur në arkiv, janë kthyer në artefakte dhe si rjedhoj kanë heshtur, nuk janë luajtur më. Muzikbërja është e tillë që disa instrumente dalin jashtë përdorimit, disa arrijnë të rezistojnë. Është e vërtetë që ka një rrudhje të ndjeshme të praktikimit të kësaj tipologjie instrumentash tradicionale, por uroj kjo është një aspiratë ime që ndoshta muzikantët caktuar mund t'ju zgjohet interesi duke i parë. Ekspozimi i tyre në hapësira tërësisht modeste të institutit ngre shqetësime dhe mbi konservimin e tyre, nevojat për të plotësuar kushtet e konservimit, nga lagështia e ajrit te temperaturat. Kemi bërë maksimumin e mundshëm për t'i ruajtur në kushtet optimale. Sigurisht ka shumë vështirësi, është e nevojshme edhe një laborator restaurimi i tyre. Prandaj dhe unë shpresoj që kjo ekspozitë të jetë edhe një formë sensibilizuese, sepse jo vetëm të gjitha gjërat që duhet të shkojnë në UNESCO, kanë nevojë për të pasur vëmendjen e institucioneve të ndryshme, por edhe ato që ruhen mbartin gjurmë të një praktike, të një tradite kulturore, e cila është e nevojshme të ekspozohet, të komunikoj me të tashmen. Ekspozita e kuruar nga Minga dhe Vilman Albani është realizuar në bashkëpunim me koleksionistin Ermal Sela dhe risjell në vëmendje edhe emrat e mjeshtrave Hasane Mehmet Ruri, Ramazane Erli Gurra dhe një violin populore që mendohet se u ndërtua në Shqipëri nga Muarrem Gurra.